Një investim i bashkisë Shkodër që synon në rikonstruksionin e rrugës së Drinit në Baçalek, ku parashikohen prishje të ndërtimeve që pengojnë zbatimin e projektit, nxorri në protestë banorët e zonës. Familja Karakaçi pretendon se po prishet vetëm njëri krah i rrugës, ku preket muri i tyre, duke akuzuar se po veprohet me dy standarde. Kanë ankesë për arsye që dojnë me zanu rrugën, edhe dojnë me na prish tokën në fjalë pjesën tonë dhe ne nuk i prishin të gjithë të gjitha në rrugë. Qysh të fillu të këtë artesa, ta ja atje dhe komplet në janë të komplet në rrugë. Edhe i muri atje komplet në rrugë, edhe këto dojnë me prish në ikona. Në që se këtë zonë, një 5 centim ta prishin në fjalë nuk ka nevojë morë në e. Të kundër të prishin të në. Muri rrethu shpisa dhe pra muri të bartës edhe dojnë me hinjë, normalisht se, nuk, se pa prishin murin. Po dojnë me hinjë dhe nene për bartës që rrëmullak. Nuk është se ka kërku lëgje këtë punë. E ka kërku vitëm të firme që të në kalu me kamionë këtë që edhe këtë në qelbi në të në kohën. Debatet kanë vijuar për disa orë me zbanorve dhe inspektorve, si dhe inspektoriatit të mbrojtjes së territorit. A keni pyet në herën në kanë për këtë gjo, sepse zbanorët nuk dojnë, nuk lejojnë, pëse arsye, pëse jeni një ditës rrugës. Pësë jam kuna absolutisht që bashkia jonë, me shtu rrugën, me e bat gjithë si jetë ma mirë për komunitetin. Po që si ti gjeni një banor, ose ju si bashkim falë, gjeni një banor të komunitetit që ty të ka thanë, ma shtraj këtë rrugë se edu ishtu, që ju e banje vetëm për interesat tri firmave. Ju kena që disa herë peticion bashkisë Shkodër, me në liru i rrugë, me dalë në dri, edhe si keni liru kërkush. Prishja ndërtimit të murit rrethues është pezulluar këtë të martë, ndërsa banorët i kanë dërguar peticion bashkisë Shkodër, duke i dorëzuar edhe letra që ata depozitojnë për pronësi. Banorët thonë se nuk ka patur asnjë kërkesë për të ndërhyrë në këtë rrugë, por bashkia Shkodër e bën vetëm për të ardhur në ndihmë firmave që kanë biznese aty, ndërsa këta të fundit ndërtimet e tyre i kanë në rrugë.